Samuele, kapitulli 16 dhe paragrafi 11. Pra Samueli 1, libri i parë i Samuelit, kapitulli 16 nga paragrafi 11. Pastaj Samueli i tha Isai, a janë këtu tërbitet tu? A ju përgjigjë, mungon me i riu që tani është duke kullotur delet. Samueli i tha Isait, dërgo ta sillin, sepse nuk do të shtrohemi në tryez para se ai të vijë këtu. Atëherë ai dërgoi njerëz ta marrin. Davidi ishte kuqalash, me sy të bukur dhe pamje të hishme. Dhe Zoti tha, ngrihu vajose se ai është. Atëherë Samueli mori bririn e vajt dhe vajosi para vëllezërve të tij që nga ajo ditë prima e Zotit zbriti te Davidi. Pastaj Samueli u ngrit dhe shkoi në Rama. Fryma e Zotit ishte larguar nga Sauli dhe një frymë i keq e terrorizonte nga ana e Zotit. Shërbëtorët e Saulit i thanë, ja, një frymë i keq të shqetëson nga ana Perëndis. Zoti ynë të urdhëroi pra që shërbëtorët e tu që rrinë para teje të gjenë një njeri që i bie mirë harpes, kur pastaj fryma e keqen nga ana e Perëndis do të të zotëroj, ai do të bjerë harpes dhe ti do të ndjesh vetën me mirë. Sauli u tha shërbëtorëve të tij, me gjeni një njeri që i bie mirë dhe ma sillni. Atëherë një nga shërbëtorët filloi të thotë, ja, un pash një nga bitë e Isait betlemitit që i bie mirë dhe që është një njeri i fortë dhe trim, i shkathët në luftim, gojtar i hishëm dhe Zoti është me te. Sauli pra i dërgoi lajmëtar të Isait për të thënë, me dërgo birin tënd Davidin që është me kopenë. Atëherë Isai mori një gomar të ngarkuar me buk, një calik me verë, një kec dhe ja dërgoi Saulit me anë të Davidit birit të tij. Davidi arriti te Sauli dhe hyri në shërbim të tij. Saulit i hyri në zemër dhe e bëri shqyrtar të tij. Sauli dërgoi pastaj t'i thonë Isait, "Të lutem lëre Davidin në shërbimin tim, sepse ai gëzon hirin tim." Por fryma e keqe nga ana e Perëndis sundon mbi Saulin, Davidi verte harpen dhe i binte, atëherë Sauli e ndjente vetë më të qetësuar dhe më mirë nga fryma e keqe largohi prej tij, dhe fryma e keqe largohi prej tij. Filistet i mblodhen trupat e tyre për luftë, u mblodhen në Tokoh, që është pronë e Judës, dhe ngritën kampin e tyre në Efes, Damim, midis Tokohut dhe Azekahut. Edhe Sauli dhe njerëzit e Izraelit u mblodhen dhe e ngritën kampin e tyre në luginën e Terebindos dhe u rreshtuan për betej kundër filistejve. Filistejt ndodheshin në mal dhe njën nga një anë dhe Izraeli ishte në mal nga ana tjetër dhe midis tyre ndodhe lugina. Nga kampi filistejve dolën një kampion i quajtur Goljath, nga Gathi i lartë 6 kubit dhe një pëllemb. Kishte në kokë një helmet prej bronzi, ishte veshur me një parzmore e pesha të cilit ishte 50 sikla bronzi. Në këmb kishte këmbore prej bronzi dhe mbi sup mbante një usht prej hekuri. Maja e hushtës së tij ishte si shuli i një endesi dhe peshonte 600 sikla argjendi, para tij ecte shqyrtari i tij. Ai u ndal dhe u thirri grupeve të ushtarëve të Izraelit. Pse keni dal për të radhitur në formacion betejet? A nuk jam unë një filiste dhe ju shërbëtor të Saulit? Zgjidhni një burrë që të dalë kundër mejet. Në rast se do të jetë në gjendje të luftoj me mua dhe të më vras, ne do të jemi shërbëtor tuaj. Por në rast se dal unë fitues dhe e vras, atëherë ju do të jeni shërbëtorët tanë dhe do të na shërbeni. Pastaj Filisteu shtoi, unë sot po sfidoj trupat e Izraelit. Me jepni një burrë dhe do të luftojmë. Kur Sauli dhe tërë Izraeli dëgjuan këtë fjalë të Filisteut, mbetën të shtangur dhe u hyri një frikë e madhe. Davidi ishte biri i atij Efrateut të Betlemitit të Judës që mbante emrin Isai dhe kishte 8 bijë.
Në kohën e Saulit, ky njeri ishte i plakur dhe i shtyrë në mo. Tre bime të mëdhen të Isait kishin shkuar në luft me Saulin. Emrat e tre bive të ti që kishin shkuar në luft ishin Eliabi i parilinduri, Abinababi i dyti dhe Shamahu i treti. Davidi ishte më i riu dhe tre më të mëdhenjt kishin shkuar pas Saulit. Davidi përkundrazi shkonte dhe vinte nga Sauli për të kollotur kopen e atit të tij në Betlehem. Filisteu u dilte përpara në mëngjes dhe në mbrëmje dhe vazhdoi të dalë 40 ditë me radhë. Isai i tha Davidit, birit të tij, merr për vëllezit e tu një ef nga ky grur i pjekur dhe 10 buk dhe qoj shpejt vëllezërve të tu në kamp. Dërgo edhe këto 10 forma dhjami e komandantit të mieshes së tyre. Shiko si janë vëllezrit e tu dhe më sill një peng nga ana e tyre. Sauli me gjithë vëllezrit e tu dhe gjithë burrat e Izraelit janë në luginën e Terebintit për të luftuar Filistejnët. Kështu Davidi u ngrit herët në mëngjes, ia la delet e tij një rojtari, mori ngarkesën e tij dhe u nis ashtu si e kishte urdhëruar Isai. Arriti në kampin e qerreve, kur ushtria po dilte për të radhitur në formacion betejë dhe lëshonte britma lufte. Izraelitët dhe Filistejnët ishin radhitur për betejë, një ushtri kundër tjetrës. Davidi, pasi la ngarkesën e tij në duart e rojtarit të bagazheve, vrapoi në drejtim të grupimeve të betejës, me të arritur në vend pyeti vëllezrit e tij se si ishin. Ndërsa po fliste me ata, ja ku doli nga radhët e filisteve ai kampion, filisteu i Gathit, që mbante emrin Goliath dhe përsëriti po ato fjalë dhe Davidi i dëgjoi. Tërë njerëzit e Izraelit me ta para atë njeri ikën para tij dhe u hyri një frikë madhe. Njerëzit e Izraelit thonin, a keni parë këtë njeri që shkon për para? A i shkon për para për të venë në provë sedrën e Izraelit? A i do të avras? A i që do të avras, kush do të qoftë, do të shpërblehet me pasurit e madhe nga mbreti. Ky do t'i japë për grua të bijen dhe do t'i përjashtoj nga gjdo haraq shtëpinë e atit të ti në Izrael. Atëherë Davide, duke u përgjigjur njerëzve që ishin pranë tij, tha: "Çfarë do t'i bëjnë atij burri që do të vrasë këtë filiste dhe do ta largojë turpin nga Izraeli? Po kush është ky filiste i parrethprerë që guxon të poshtëroj ushtrin e Perëndisë së gjallë?" Njerëzit ju përgjigjen me po ato fjalë duke thënë: "Kështu do të bëhet me atë që do ta vrasë." Eliabi vëllai i tij më i madh e dëgjoj ndërsa flistin me ata njerëz, kështu Eliabi u zemërua me Davidin dhe tha, pse erdhe këtu? Kujt ja le ato pak delin në shkretir? Unë e një krenarin tënde dhe liksin e zemërsate, ke zbritur këtu për të parë betejen. Davidi u përgjigj, që kam berun tani? Nuk ishte veç se një pyetje e thjesht. Duke u larguar prej ti, ju drejtua një tjetëri dhe i beri po atë pyetje dhe njerëzit i dhanë po atë përgjigjet të mëparshme. Amin. Tani me Perëndia e ka provuar Saulin dhe sikur i tha Samuelit, ka zgjedhur dikën tjetër shumë më të mirë që të mbretërojë mbi popullin e Izraelit. Por kjo nuk bëhet në mënyrë të ngutshme, që të ndarrohet pra mbreti, dhe asnjë nga një moment në tjetrin. Perëndia predikon për durim, dhe ai vetë përpara së gjithash ka durim më të madh nga të gjithë ne. Dhe pret që të vijë koha e duhur që të përmbushet fjala e tij, që të realizoj këshillat dhe mendimet e tij. Dhe durimi është një karakteristik e domosdoshme për të krishterin. Është një diçka e domosdoshme që i krishteri të ketë durim. Dhe kur i krishteri ngutet, përfundimisht i humb të gjitha. Kur ngutet i krishteri, atëhere kalon vetë përpara Zotit, dhe atëhere kur përparon vetë, atëhere e ka humbë rrugën e tij. Është e sigurt
se koha, koha jon është ekziston gjithmonë. Kështu thot Jezus Krishti. Por koha e Krishtit është në duart e ti. Koha ime nuk ka ardhur akoma, thot Krishti. Kurse koha jon, për ne koha është gjithmonë, ekziston gjithmonë, por për ne gjithmonë është që të presim. Dhe të presim, jo të bëhet ajo që duam ne, se pastaj do të mërzitemi, kur të shohim rezultatet si pas mendimit ton, do të humbim paqen ton, dhe në qoftë se këmgulim, atëherë do të humbim edhe shpirtin ton akoma. Pra, i Krishteri duhet që të presë me durim që Perëndia të bëjë si pas vullnetit të ti. Por, ja që nuk është e lehtë kjo, nuk është as pak e lehtë. Nuk është e lehtë tani të themi që po ta dinte, le që e dinte Davidi, që të priste kaq vite nga mosha 18 vjeçare, nga mosha 17 vjeçare deri në moshën 30 vjeçare të priste. Të priste që të përmbushej premtimi i Perëndis, pra që të bëhim bret Davidi. 13 vjet. Zakaria dhe Elizabeta pritën shumë më tepër vite që të realizohet premtimi i Perëndis në ta. Apo Abrahami me Saren. Por ja që është e nevojshme që zemrën tonë ta zbusim me besim dhe me shpresë, ku përfundimisht ajo që duhet të bëhet në jetën tonë është jo ajo që duam, dhe jo ajo që kërkojmë ne, dhe jo ajo që mendojmë ne se është e saktë, por ajo që duhet të bëhet në jetën tonë është që të bëhet sipas asaj që don Perëndia. Dhe vetë ne, në qoftë se prishet plani jonë, vetëm nga vetja jonë mund të prishet. Vetëm ne mund të aprishim planin e përkryer që ka Perëndia për ne, sepse duhet të theksojmë, vëllezër dhe motra, se për çdo njerin nga ne, Perëndia ka një rrugë dhe një plan, ku e cila është e përkryera dhe më e sakta. Dhe në qoftë se ne fusim vendosim dorë në këtë problem, në qoftë se vonohemi apo ngutemi, atëherë e kemi prishur planin e Perëndis. Por diçka akoma më tepër, që ta kuptojmë se Perëndia ka një plan për ne dhe për fëmijët tonë. Të mos mundohemi ne që të realizojmë planin tonë tek fëmijët tonë. Sigurisht që do të mundohemi, do të ndihmojmë, por do të ndihmojmë me anën frymërore, me lutje dhe me durim. Në mënyrë që Perëndia të bëjë sipas planit të tij, sepse ne vetëm demë mund të bëjmë. Në qoftë se këmgulim dhe këshillojmë veçanërisht fëmijët tonë për atë që ne mendojmë se është e saktë, atëherë këto gjërat prishen. Dhe në qoftë se vazhdojmë dhe ashpërsohemi dhe egërsohemi, akoma, atëherë gjërat bëhen akoma më keq. Dhe në qoftë se egërsohemi dhe edhe me të tjerët, atëherë gjërat bëhen akoma përsëri më keq. Pra, i Krishteri duhet të mësohet që ta zbuse zemrën e tij dhe ta përkëroj trupin e tij, sepse kemi nevojë për durim. Tani me Davidi është vajosur, Perëndia e bëri mbret, por ajo që shikon ai dhe baba i tij dhe fëmijët e tij është se është një çoban me pak dele atje në shkretir. Por ja që Perëndia ka mënyra për t'i shëndërruar gjërat, dhe këtë duhet që ta presim. Duhet të presim ndërrimet dhe shëndërrimet që bën Perëndia. Sigurisht që kemi frymë të Perëndis, sigurisht kemi dituri nga Perëndia, dhe sigurisht që nuk e lëm fare të lirë as zemrën tonë, as vetën tonë, as familjen tonë, as edhe kishën tonë. Por kjo nuk do të thotë se ne drejtojmë kënd, vetën ata që udhëzohen nga fryma e shenjt janë bi dhe bija të Perëndis. Nuk na lejon Perëndia as që t'i lem njeriun që të na drejtoj, por as të lem edhe ne zemrën ton që të doj të drejtoj njerëz të tjerë. Kur pra arriti dhe Davidi, Perëndia i tha, ai është dhe vajosë me vaj.
e vajosi me brillin që kishte vajnë në te, dhe në atë moment, kjo është pika kritike, në atë moment, erdhi fryma e shenjtë në Davidin. Në atë moment, pra që vajosi Samueli me vaj. Tek ne nuk ka Samuel sot, por është Krishti. Krishti është ai që na vajos. Por ndryshimi i madh, edhe i Saulit, edhe i Davidit, ishte momenti kur erdhi fryma e shenjtë në ta. Deri atëherë, ishte një njeri i thjesht, tani me është i vajosur i Zotit. Nga ana tjetër, Sauli, tani që u gjend i vajosur i Perëndis, fjala e Perëndis thot se fryma e Zotit u largua nga Sauli. Deri tani nuk kemi parë që të bënte ndonjë mëkat me atë mendimin që mendojmë ne, por ja që Perëndia e ka larguar sepse bëri gjëra të cilat nuk i donte Perëndia. Dhe kjo është shumë më serioze. Nuk është serioze kur të bësh gabim, sepse gabimin e rregullon Zoti. Nuk është shumë serioze kur të biesh, sepse ka për të të quar Zoti. Nuk është e mirë që të biesh, sigurisht. Por ka zgjidhje kur të biesh që për të qojë Zoti. Por kur me dashje, pavarësisht se Zoti të flet, pavarësisht se ti dëgjon zërin e Zotit, pavarësisht se ti e kupton zërin e Zotit, pra me dashje nuk e bind zemrën tënde dhe mendimin tënd në fjalën e Perëndis, atëherë tani dhe tutje gjërat vazhdojnë dhe prishen. Atëherë gjërat vazhdojnë dhe shkatërrohen. Dhe Sauli u shkatërrua e detyroi Perëndin që të largoj nga ai frymën e shenjtë, pra e detyroi Perëndin. Perëndia nuk donte të largonte frymën e shenjtë nga ai. A Samueli nuk donte. Mundësisht Samueli bajti zi për këtë. Por ja që Sauli e detyroi Perëndin që ta largonte frymën e shenjtë nga ai. Dhe tani ja mendoni, një njeri i cili kishte frymën e shenjtë dhe pa pritur largohet fryma nga ai. Dhe nuk është kjo më e keqja. Sepse nuk qëndron me si njëri fizik, sikur ishte më përpara njëri fizik, por tani një frymë e keqe, një frymë e keqe nga Perëndia, e lejon Perëndia që të vinë. Nuk vjen nga, nuk e lejon Zotit që të vinë, nuk është kjo frymë e Zotit, por Zoti e lejon që të futet këtë frymë e keqe tek Sauli dhe vazhdon që ti të rëndis jetën e ti. Dhe vështira pra gjërat për njerëzit që me përpari ishin të vajosur. Të vështira gjerat për të krishterët që ishin përpara të krishterë. Dhe mundësisht Jezus Krishti thot se kur fryma e shenjt del nga njeriu dhe vjen fryma e lig dhe gjen të pastër shtëpin, pra e gjen të pastër shtëpin, dhe atëherë nuk futet brenda në atë shtëpi të pastër, por shkon dhe merr edhe 7 frymra më të liga nga ajo dhe kthehet përsëri tek kjo banesë ose tek kjo shtëpi dhe te fundit bëhen më të keqia nga të parat. Tani me jeta e Saulit nuk është e lehtë. Tani është ferr për Saulin dhe ferri vazhdon që tani. Është e dukshme tek të gjithë se një frym e keqe është që të sonte Saulin, dhe terrorizonte mundësisht, na thot fjala e Zotit. Një frym e keqe e terrorizonte Saulin. Nuk e dim se çfarë bëhej, sepse nuk e përshkruan fjala Perëndis dhe falenderojmë Zotin për këtë, por na thot se terrorizonte një frym e keqe. Pra të gjithë e kuptonin se vinte një frym e keqe mbi te. Edhe ai vet e kuptonte. Dhe atëherë menduan që të gjejnë një zgjidhje këshilltare që kishte pran vetës, dhe i than, duhet që të gjem një njëri i cili din të psal me antë frymës së shenjtë, t'i bjerë dhe kitares, dhe kur fryma e keqe do të vinë të të trëndis, a i ka për të psal dhe për të kënduar dhe për t'i rënë kitares dhe ti ke për të qetësuar.
dhe Sauli t'i pëlqej kjo sepse tha gjeta zgjidhje. Dhe mundësisht jo zgjidhje, por gjeti si pak si shërim të këtij problemi, gjeti pak qetësi. Dhe thot kërkoni dhe gjeni një të tillë. Dhe shikoni tani vëllezër dhe motra se sa e bukur i planifikon Perëndia gjithçka, eh? Do të thënë është e sigurt se në jetën tënde është dikush që planifikon gjithçka. Veçanërisht tek ata ku Perëndia i ka zgjedhur sepse kanë zemrën sipas zemrës së Perëndis për të kryer çdo vullnet të Perëndis. Tjetër është plani që ka Perëndia për Saulin, ku ka tani me Sauli, për Saulin një plan që ta largojnë nga Perëndia, dhe tjetër Perëndia ka plan për Davidin që ta ndihmojmë, që ta lartësojmë. Tjetër është plani që ka për Jonathan, dhe tjetër është plani ku është Jonathani pra biri i Saulit, dhe tjetër është plani për Jabenirin. Dhe ky plan është kaq i rëndësishëm aq sa zemra, sipas zemrës së Perëndis që mund të ketë njeriu. Pra, që njeriu që ka zemrën sipas zemrës së Perëndis të kryej çdo vullnet të Perëndis, me një zemër të butë dhe të brisht. Me një zemër të përulur, me një frymë të përulur dhe me jo me një frymë mburravetëse. Një frymë të qetë dhe një frymë paqeje. Aq sa njeriu, pra, është më i pëlqyeshëm në sytë e Perëndis, kaq më shumë Perëndia bën një plan më të bekuar për te. Dhe e përsërisim, se gabimet tona, karakteri i keq, dështimet që pësojmë në jetë, nga që jemi njerëz, nuk e të ndojnë Perëndin, sepse Perëndia mund t'i rregullojë këto gabime, por ajo që i prishpun Perëndis, është se janë problemet që ka njeriu. E para, kur ka një zemër të ngurtë, atëherë për Perëndin është e vështirë të merret me te. Një zemër të papendueshme. E dyta, një frymë mburravetëse, një frymë krenare, duke u krenuar. Dhe e treta, dëshirat e mishit, pra që i pëlqen gjithçka jashtë vullnetit të Perëndis. Këto tre gjëra janë që bëjnë Perëndin që të largohet nga njeriu. Sepse këto tre gjëra e largojnë njeriu nga Perëndia. Perëndia na ka zgjedhur, vëllezër dhe motra, por është e nevojshme që ta zgjedhim edhe ne Perëndin. Perëndia na zgjodhi një herë, por ne duhet ta zgjedhim çdo herë Perëndin. Ne duhet që t'i përgjigjemi në zgjedhjen që ka bërë Perëndia, në një mënyrë të pëlqyeshme përpara Perëndis, duke ruajtur urdhrat e tij. Dhe ja, gjeti mënyrën që nga kopeja e deleve të sjell Davidin në pallatin e mbretit, në shtëpinë e Saulit. Dhe cila është mënyra? Mënyra është dëshmia e mirë që ka marrë Davidi në sytë e njerëzve. Pra kështë një dëshmi të mirë për para njerëzve. Në moshin 17 apo 18 vjeqare të ti, kishtë një dëshmi të mirë. Shkuan shërptor të mbretit dhe i than mbretit se njohim njën nga bit e Isajt për të mitit që i bje mirë dhe që është një njëri i fortë dhe trim. Shiko pra se si e ka mësuar Perëndia në moshin 17 vjeqare. E ka mësuar për ato gjera që i ka të nevojshme për të futur në palatin mbretëror. Dhe kjo pra, vëllezër dhe motra, nuk është se çfarë duam ne për fëmijët tonë që të studiojnë, por se çfarë don Perëndia që të studiojnë fëmijët tonë. Sepse Perëndia e njeh të ardhmen. Dua ta bëj një llogaritar shumë të mirë, sepse unë jam llogaritar i mirë. Dhe ja që pas deri këtë vijë koha që të dalë ky si llogaritar, mbaroj koha llogaritarëve. Edhe nuk ka punë më për te.
Pra pika kritike nuk është se çfarë dua unë për mua, për ty apo për të mit. Por pika kritike është se çfarë don Perëndia për mua, për ty dhe për të gjithë ne. Nuk është e lehtë që ta largojë njeriu nga vetja e tij këtë. Nuk është e lehtë që të largojë dëshirën dhe vullnetin e tij njeriu. Është e vështirë. E lehta për njeriu është që të planifikoj, të mendoj, të llogarisë dhe të përparoj. Por ja që nuk është kjo. Sepse ne kemi një dituri shumë të vogël që të dallojmë apo që të gjykojmë. Dhe për këtë arsye nuk vendosim ne ashtu sikur se mendojmë sipas mendimit ton, por do të shkojmë tek Perëndia që të na drejtoj ashtu sikur se mendon ai. Dhe jo ajo që na pëlqen ne. Pra e bëri Davidin që të shkoj për para mbretit, të bije kitares dhe të këndoj. Pra ishte këngëtari më i mirë e Davidi. Dhe psalmet që ka shkruar Davidi, jashtë një vepër e mrekullueshme, psalmet në përmjet frymës së shenjtë. Dhe për këte, ju këshiloj, këshiloj dhe vetes time, dhe juvet, kur keni shqetsime dhe probleme dhe trazira, lexoni psalmet. Sepse atëherë Perëndia do t'ju jape qetësi, do t'ju çlodh duke lexuar psalmet dhe do t'ju jape zgjidhje me anë të tyret. Por edhe trim, sepse fryma e Perëndis nuk është një frym frikacake, por është një frym e fort. Kur njeriu i Perëndis ka frymën e shenjtë, është trim. Nuk është frikacak, apo nuk është gangster, por ka një zemër luani brenda tij. Banon brenda tij Luani që është nga fisi Judës, nuk është frikacak, nuk largohet i frikësuar, dhe as nuk shpreson në forcen që ka i vetë. Ati arri, me atë dhe të luftoj dhe me atë tjetën dhe të largohem. Jo, nuk është kështu. I krishteri nuk shpreson as tek forca njerëzore, as tek zgjuarësia njerëzore, as tek mençuria njerëzore. Por shpreson në hirin e Perëndis, në dashurinë e Atit qellor dhe në forcën e frymës së shenjtë. Për këtë arsye, shpresa e tij mvaret nga lutja që bën. Pra lutet njeriu i Perëndis dhe pret. Lutet dhe nuk thot se nga që u luta do të më përgjigjet Perëndia, por dua të bëj të shkoj atje, për shembull. Lutem dhe shkoj. E nuk është kështu. Davidi thoshte, të shkoj do të jesh me mua. Dhe Perëndia i thote, shko, do të jem me ty. Dhe pastaj thote, të shkoj, jem me mua. Jo, mos shkoj, thote Perëndia, prit. Dhe prit, Davidi. Nuk është se lutem dhe bej, por është se lutem dhe pyes. Lutem dhe kërkoj. As nuk vendosë dhe shenja, në qoftë se do të vini të me përshëndese ajo vajzë, ajo është vajza që me ka dhenë për të martuar me te. Ma qëfar thua kështu? Po të vitë të përshëndesë, dhe në qoftë se nuk do të përshëndesë, nuk është për ty e vajzë. I kam dëgjuar këtë gjera dhe për këtë ja u theme. Në qoftë se me merë deri në telefon, deri në dorën 3 e 10, ajo është. Në qoftë se nuk të merë dhe me thënë, nuk është ajo që është për ty. Vëllezër dhe motra, këto janë përralla. Nuk janë mirë për Zotin. Sigurisht, kjo nuk është, këto ben hiri Zoti, mbase mund të bëjë ndo një herë për të në ndihmuar, për nuk ka për të bërë për herë, sepse nuk është kjo mesimi që na jepë Perëndia. Mesimi është se Perëndia dhe prënë me anë të fjales së ti dhe me anë të frymës së shenjtë. Dhe diskuton me njeriun. Dhe këtë e përpara se të futemi këtu brenda, në qoftë se kemi pyetje dhe dyshime për ndonjë gjë, të themi Zot na fol sot. Dhe kur të dëgjosh predikimin, pyet. Në qoftë se vjen Zoti dhe për të folur diçka, i afrohet problemi që ke dhe thuaj Zot më fol se çfarë të bëj. Dhe do të flasë edhe me anë të predikimit. Flet Zoti me anë të endrave, me anë të vegjimeve, me anë të profecive, me shumë mënyra flet Zoti. Por, si do që të jetë në dopsin ton, le të shkojmë të egzotit dhe të themi, Zot gjenje me njërë që të me flasesh. Nuk është e mundshme
Qëja që na ka dhenë goj, që na ka dhenë vesh, te mos mundet të flasë, apo te mos mundet të na dëgjoj. Atëherë pra, duhet që të japim kujdes, kur Mojsiu e pa ferën që po digje dhe nuk po konsumohej, atëherë Perëndia i foli. Dhe Perëndia bëhet shpërblyes tek ata që e kërkojnë. Sepse për ndryshe, atëherë bësh me dy mendime. Perëndia të na ruaj, që të jemi, por të jemi ashtu sikur se na don Zoti. Nuk është mirë që i krishterit të mos ngopet, apo të ecet të përparoj me mendime të ndryshme, por i krishterit dhe të jetë i durueshëm dhe i zgjuar. Dhe kur ti thot me trimëri, dhe na thot, është njëri i fort dhe trim. Ma çfarë burri i fort dhe trim 18 vjeçar, atë reklam, atë përshtypje që ka marrë Davidi përpara njerëzve, është se Perëndia i kishte dhënë dituri. Nuk thet shumë fjalë, por është i shpejtë që të dëgjoj, por i ngadalt që të flas. Sepse kur flet shumë, atëherë ke humbur lojën. Njerëzit kur gjikojnë një njeri në firmat e mëdhaja, është se si flasin. E gjikojnë në mënyrën se si flet, sepse kur të flasësh, atëherë kur flet shumë do ta aprishësh gjithçka. Dhe fjala e Perëndis thotë, në fjalët e shumta nuk mungon mëkati. Grat nuk do të ta çmendin burrin e tyre duke folur dhe duke u grindur me të dhe duke i folur dhe duke i kërkuar dhe duke i kërkuar gjithnjë dhe duke mos rënë dakord kurrë me të. As edhe burri përsëri, të njëjtën themi. Tani do të flasësh, ose urdhra do të japish, ose ankesa do të bësh, ose do të grindesh, por gruaja do të jetë stolitur me një frymë të përulur. Dhe burri do të jetë me një frymë të përulur dhe me një zemër të butë. Sepse e vërteta është se kur njeriu kupton se nuk din, atëherë është i mençur. Kur ta kuptoj se nuk mundet, atëherë është i fortë. Kur ta kuptoj njeriu se është i dobët, atëherë Perëndia është me te. Pra, ndryshe nga që thojnë njerëzit. Dhe përfundimisht na thot për Davidin, edhe i hishem. Nuk është i tmerrshëm po ta shohësh, domethënë të tmerron. Nuk është që të kesh sy të bukur dhe hund të bukur, por është që të kesh një paraqitje të bukur. Një paraqitje të bukur, një paraqitje të ëmbël, një paraqitje ngushëlluese për të tjerët. Ja mendoj në njëri që të jetë gjithnjë kështu i vrentur. Dhe një njëri që gjithmonë nga ana tjetër buzqesh. Gjithnjë grindur, grindet, gjithnjë ankesa, nuk pushon duke u grindur, hajde ma me plase. Kurse një njëri që gjithnjë buzqesh dhe gjithnjë ngushëllon dhe përforcon të tjerët, po atë thua, ma qësa njëri bekuar është ai njëri? Vjen dhe me hapet zemra kur të me vi, kur të kem prana te. Unë ju thësha vajzave të mija, kini kujdes që të mos martoheni me njëri ziliqar, me njëri kuperac dhe me njëri që është grinjar, që grindit gjithnje. Që të jetë i grindshëm, ose të jetë ziliqar, po sa ke që është zilja e. Zilja e hanë shpirtin e njëriut. Shikon që Perëndia e bekon vëllain pend, dhe ti pastaj të hinë zilja për te zilija. Jo vëlla dhe motër, të mos kesh zili për vëllajt që bekohet, por të gëzohesh për te. Dhe kur dëgjoj Sauli si është një njëri i tillë, atëherë tha, thirreni këtu, për Davidin pra. Dhe kur qëndroi për para Saulit Davidi, shkrimi thot se Sauli e dashuroi, do më thënë e prezentoj Perëndia për para mbretit. Pra i bëri përshtypje Saulit, me sa po e pa, i bëri përshtypje Saulit, pra i hyri në zemër. Pra është shumë e rëndësishme që të shkosh, që të tërheqësh jo zemrën e njerëzve,
por të tërheqësh për ulësinë dhe pëlqyeshmërinë e Perëndisë apo begatinë e Perëndisë. Këtë e dini se si e thot fjala e Perëndisë, e thot që të gjesh hir, pra gjeti hir në sytë e Saulit Davidi. Sapo e pa Sauli. Dhe shumë e rëndësishme që të gjem hir në sytë e vëllezërve dhe të motrave tonë. Por më shumë nga të gjitha është që të gjem hir në sytë e Perëndisë. Dhe hiri ka është vjen si rezultat, vetëm si rezultat i përulësisë. Kur njeriu është i butë, i qetë dhe i përulur, atëherë ka për të gjetur hir gjithmonë. Gjithmonë gjen hir. Kur njeriu është i ashpër, kur është agresiv, kur nuk ka për të gjetur hir. Dhe në qoftë se në ndonjë moment bëhet diçka, në fund do t'i prishë gjithçka përsëri. Do t'i thyej vezët, sikur thonë njerëzit, do ta prishë marrëdhënien, do të zihet me të tjerët. Zoti të na japë atë karakteristikë të bukur që të gjejmë hir, që të kemi një frymë të qetë dhe një frymë të butë. Pra, të qetë dhe të përulur në zemër. Dhe i dha urdhër Isait, duke i thënë Sauli gjeti hir në sytë e mi Davidi dhe për këtë arsye do ta mbaj pranë mejet dhe nuk do të shkoj me për të ruajtur delet. Kështu mendonte, por ja që nuk do të bëhet kjo. Dhe kështu Davidi qëndroi, vinte fryma e keqe tek Sauli dhe e terrorizonte dhe Davidi merrte kitaren dhe këndonte psalmet nëpërmjet frymës së shenjtë dhe fryma e keqe largohej dhe qetësohej Sauli. Kishte hapi i parë. I shikoni se hapat që bën Perëndia janë të njëpasnjëshme dhe gjithnjë, çdo hap më i madh nga tjetri. Hapat e bekimit në jetën e Davidit, hapat të vazhdueshëm dhe gjithnjë me hapat të mëdhenj dhe e përsëri. Hapa të vazhdueshëm. Kjo do të thotë se Perëndia është me ty. Hapat e bekimit të Perëndisë në jetën tënde janë të vazhdueshëm dhe me të mëdhenj njëri nga tjetri, nëpërmjet provave sigurisht. Dhe ja tani luftë. Luftë me Filistejt kundër Izraelitëve. Filistejt u ngritën kundër Saulit dhe popullit të Izraelit. Dhe Sauli i mblodhi ushtrinë e tij që të mbroj kombin e dhe tokën e ti. Shkuan në tek lugina e Lahut, nga njëra anë ushtria Filistejvet, dhe nga anë tjetër ushtria e Izraelit, dhe në mest ishte lugina. Një luft, ku kishte luftuar dhe herë tira në një luft të tilë Sauli, dhe me ndihmën e Perëndis, duke ndihmuar Perëndia me anë të Jonathanit, birit të tij, i shkatërroi Filistejt. Por ja që Filistejt erdhën më të përforcuar. Me një fitore nuk do të thotë se mbaroi lufta me djallin. Vjen përsëri, akoma më i përforcuar. Dhe erdhën duke patur një armë të madhe me veti që quhej Goliath, pra një person i fuqishëm, me të cilin do të mundohen që të terrorizojnë Izraelin dhe do t'ja arrijnë kësaj. Një armë klasike e djallit është terrorizmi. Në ditët tona nuk është terrorizmi është një diçka shumë e tmerrshme, njëri terrorizon tjetrin. Paqja bazohet nga terrorizmi, paqja sot bazohet tek terrorizmi. Qëllimet ekonomike bazohen tek terrorizmi. Marrëdhëniet njerëzore bazohen tek terrorizmi. Marrëdhëniet e një çifti bazohen tek terrorizmi. Njëri terrorizon tjetrin. Çfarë do të thotë kjo? Nga që ekziston si kusht në marrëdhëniet njerëzore, shumë njerëzit mundohen që ta kenë si armë lufte terrorizmin për mbrojtje dhe për fitore. Pra të terrorizojnë tjetrin. Për shembull, një armë është paraja.
një armë tjetër është forca, fuqia trupore. Nuk është e detyrueshme që të ketë vetëm armë lufte, por armatim i çdo far lloj që mbushin depot e tyre. Burri i ruan parat e ti dhe hanë në parat e gruas. Thotë të mijët, do t'i vendosim në llogarinë time, në llogarinë time dhe do të ham nga parat që nxjerr ti. Dhe e terrorizon, dhe i thotë, ki kujdes se do të përndjek mundësisht. Dhe gruaja nuk ka asnjë lek, kurse burri ka një llogari të fryer, ose e kundërta nga kjo. Ka pasuri gruaja dhe i thot burrit, qo në kemp, apo ulu, ose ik, ose hajde, sepse përndu që du të përndjek. Ja, qatë bëja i shkreti vrapon. Pra, terrorizm. Terrorizm në familje. Dhe fatkeqësisht, vëllezër dhe motra, që duhet të ruhemi, sepse kjo ekziston brenda në kish akoma, zotit të na ruaj. Sepse, kur të qohet mishi ose trupi i njëriut, atëherë i krishteri bëhet terrorist. Luftërat më të mëdhaja janë luftërat fetare. Po të shohësh dy të krishterë të të zihen njëri me tjetrin, atëherë të rrëshqitesh nga mendet, po të shohësh dy të krishterë të zihet njëri me tjetrin. Dhe terrorizmi merë formën e ti për para dobësisë. Terrorizëm të fëmijët, terrorizëm për para të rinjve, terrorizëm dhe njëkohësisht edhe krenarie, nërsa kisha e Krishtit, vëllezër dhe motra, ka liri. Ku është fryma e shejt, aty është liria. Kisha e Krishtit ka dashuri, kisha e Krishtit ka përulje, nuk ka gongsterlek kisha e Krishtit, nuk ka që të zihen apo të ngrish të qosh zërin, ma nuk du të egresohesh asnjëherë. Thot fjala Perëndis, në qoftë se zemëroheni, keni kujdes të mos mëkatoni, dhe mundësisht dikun tjetër thot, të largoni nga vetja juaj çdo zemërim. Tani filistejnët duan të terrorizojnë Izraelin, dhe kanë përpara një Goljath, një shtat lart, i cili është më gjatë se 2 metra gjysëm. Armatimi i tij, armatimi në atë kohë ishte lëkuret, kurse kjo kishte të gjitha prej metalit. Nuk mund ta shponte shigjeta. Kishte mburoj përpara hekurit, për krenare hekurit, të këmbët hekur përsëri, nuk e shponte shigjeta. Një shtinz 3 apo 5 metra kodiun, e rend shumë në pesh, dhe del përpara për të terrorizuar popullin e Izraelit. Doli të turpëronte ushtrinë e Izraelit. Dhe kushdo nga ju do të vinë të luftoje me mua, dhe në qoftë se fiton ndaj meje, atëherë ne do të bëhemi shërbëtorë të tuajt. Ja, shikoni pra çfarë marrveshjet, terrorizmi nuk ka njeri që të mund të luftonte me Goljathin. Një burr nuk ka njeri të tillë që të luftonte me Goljathin. Është sikur ja mund tani që jam 172 apo 170 sa jam unë i lartë, dhe të vijë përpara mejet një njeri 3 metra i lartë dhe të më thojë hajde të luftojsh me mua. Ma çfarë të luftojmë me te? Pra terrorizmi ka si bazë tek forca. Ka bazë tek forca e madhe apo tek armatimi i madh. Dhe i vetmi që është i plot fuqishëm është Krishti, por nuk është terrorist. Dhe për këtë arsye do të ngjajmë Krishtin Zotin ton. Për këtë arsye i është dhënë çdo pushtet në qiell dhe në tokë, por nuk terrorizon askënd, por hap përqafimin e tij. Dhe kur i gozhdonin gozhdat në trupin e tij, thoshte: Zot fali, fali o atë, sepse nuk dinë se çfarë bëjnë. Për këtë arsye do të bëhemi imitues të Krishtit. Më kujtohet një herë, kur fliste me fëmijën e ti, qoj dorën e ti dhe i dha një shuplak, po u tremba, kur e pash, dhe pas ta i thash, qëfar bën atë? E din se qëfar bën fëmijës të në tani, tani ke prerë gjakun, tani e ke e vrave fëmijën të në, qishtë ajo shuplak që i dha?
që të shtrohet, madje të shtrohet kështu fëmia. Do t'i japësh edhe të dytë dhe të tretë dhe tek e katërta pastaj është mësuar. I keni mësuar gomarët që hanë dru dhe nuk kuptojnë asgjë dhe vazhdojnë përsëri të njëjtën gjë dhe druri fatkeqësisht bëhet i zakonshëm, ndërsa ne duhet të mësohemi me dashurinë. Do të mësohemi me mbëlsinë dhe me diturinë, me mençuri, jo të lëshuar dorët, si themi, por me dituri, kur të nevrikosesh, të shkosh të shohësh fytyrën tënde në pasqyrë dhe të shohësh si je dhe të vazhdosh të qeshesh me veten tënde në mënyrë që të ashtu. Pra, prishet fytyra jote, përse sepse prishet shpirti, shikon sytë që të arsohen, shikon fytyrën tënde që zverdhet, vazhdo dhe dridhet dhe gjithë trupi, shko tek fytyra të shohësh që si bëhesh, kur të realizohesh, por kur të jesh i qetë, je i ëmbël, atëherë ke rezultat. Dhe mundësisht, në qoftë se përdor dhe fjalën e Perëndis, atëherë e ke shembur mureshëm. Dhe dashurinë e Krishtit nuk mbetet asgjë në këmbë. Pra Perëndia të na jape atë dituri të letër dhe botra. Jemi në punë të këqija, njerëzit jashtë janë të egër. Por thot fjala e Perëndis, tek njeriu që është i pëlqyeshëm përpara Perëndis, Perëndia i zbut dhe zbut edhe kafshët e egra të pyllit kur njeriu është i pëlqyeshëm në sytë e Perëndis. Pra Perëndia bëft hir. Edhe pse për 40 ditë terrorizon Goliathi ushtrinë e Izraelit, tani me Perëndia sjell aty Davidin. Erdhi ora që të vinë dhe Davidi. Për këtë them se duhet të vinë ora jote, vëlla dhe motër. Do të vinë momenti, do të vinë ora e kishës. Erdhi koha që të vepronte të Davidi. Babai i tij thotë, ja merri këtë grur të pjekur, merë edhe këta buk, merë dhe një calik me verë, dhe shko të shohësh vëllezrit tuaj se çfarë po bëjnë atje në luftë, tre vëllezrit e mëdhenj. Dhe jepi edhe këto copa djathi tek kapiteni, dhe Davidi i bindur vrapoi tek vëllezrit e tij. Dhe sa po arriti atje, ishte dita e fundit, ishte dita kritike. Tani me ushtrit ishin quar për luft, edhe ushtria e Izraelit, edhe ushtria e Filistevet. Ishte dita që dhe të vinte, që të behej lufta përfundimisht. Pakën kështu dukej. Por në të vërtetin, ishte dita ku Perëndia do të prezanton të Davidin në të gjithë Izraelin. Ishte dita ku Perëndia do të vepronte në mënyrë të mrekullueshme me atë fëmijë të vogël në moshë. Me atë fëmi kuqalosh, me atë fëmi të hishëm, dhe me atë trim. Pra, erdhi ora e Perëndis për Davidin tani. Edhe herë të tjera dhe të vazhdoj, dhe të përsëri plani Perëndis, dhe të vazhdoj plani Perëndis në jetën e Davidit, por ja që tani ka ardhur ora kritike. Është ora kritike ku Perëndia e rilind njeriun. Është ora kritike ku Perëndia pakëzën me frymën e shenjtë njeriun. Është një pikë kritike ku jep dhuntit frymërore tek njeriu, por keni kujdes se ora kritike vjen nga momenti kur erdhi fryma e shenjtë tek Davidi. Në qoftë se nuk ishte fryma e shenjtë tek Davidi, atëherë nuk bëhet dot asgjë. Pra, vazhdimi i jetës së Krishterit të bekuar është pagzimi me frymën e shenjtë. Që kur pagzohet me frymën e shenjtë dhe tutje, vazhdon bekimi. Deri atëherë njeriu është fizik, njeriu është i dobët dhe nuk bën dot asgjë. Dhe këto kështu kur afrohet Davidi tek ushtrit, pa Goliathin që fliste dhe turpëronte popullin e Izraelit. Dhe të gjithë e Izraelitet trembeshin kur shikonin Goliathin dhe largoheshin nga frika edhe Sauli me to.
dhe nuk bënin dot asgjë. Dhe të kenin dhe të kinin edhe të drejtë, sepse problemi është shumë i madh. Armiku është shumë i fortë. Por Perëndia ka një plan të bukur, edhe për Davidin, edhe për Izraelin. Por një plan shumë të keq ka për Goljathin. Erdhi momenti që ta gjikoi Goljathin. Mbaroi durimi i Perëndis për Goljathin. Dhe Davidi dëgjon popullin që thoshnin se ai njeri vjen për të turpëruar ushtrin e Izraelit, dhe kush arrin që të tavras këtë dhe të gjej hirë dhe në sytë e mbretit, dhe vajzën e ti do t'ja japë mbreti, dhe shtepin e atit të ti dhe t'a bëj të lire, këtë të kemi pak kujdese, pasi e beri mbret populli i Izraelit, të gjithë Izraelitet ishin sklever të mbretit. Këtë kërkuan një mbret që ti bën të sklever, dhe kushdo thot që e vret Goljathin, atëherë shtëpinë e tij, babain e tij, nënën e tij, vëllezërit dhe motrat e tij do të jenë të lirë nga haraqet që do t'i jepnin mbretit. Por ja që pyeti herën e dytë përsëri njësoj, të tretën përsëri të njëjtë gjëra i than. Dhe atëherë tha atë gjë të mrekullueshme, ku e shfaq forcën e frymës e shenjtë që e djeg nga përbrenda Davidin, dhe thot, kush është ai i parrëth prerë, shiko se si e shikone, si e shikonin Izraelitët Goljathin dhe si e shikon të Davidin. Izraelitët e shikonin si një mal Goljathin, të merrueshin për para atit, kurse Davidi e shikon të Filisteun si të parrëth prerë, si një njeri i cili nuk ka as një forcë, sepse është largë Perëndisë së gjallë. Pra, shikoni shikimi i ndryshem, që kishte shikimi i njeriut fizik dhe shikimi i njeriut frymëror. Kush është ky Filiste i parrëth prerë që guxon të poshtërojë, nuk thot ushtrit e Izraelit, por thot ushtrit e Perëndisë së gjallë. Sa shikimi bukur kje. Nuk janë ushtri njerëzore këta ushtri këtu, por janë ushtrit e Perëndisë së gjallë. Është ushtria që adhuron Perëndin e gjallë. Është kisha e Perëndisë së gjallë. Kush mund ta poshtërojë ushtrin e Perëndisë së gjallë? E dëgjoj Eliabi, vëllai i madh i tij, Zilia, e ka vajosur Samueli mbret përpara Eliabit, përpara vëllait të tij. E kishte vajosur mbret, por zemra e tij kurr nuk e pranoi. Dhe erdhi momenti që të shprehte ato që kishte në zemrën e tij, pra Eliabi, vëllai i madh i Davidit. Kështu Eliabi u zemërua me Davidin dhe tha: pse erdhe këtu? Dhe kujt ja le ato pak delen në shkretirë që duhet të ruaje? Po, shumë ofenduese, atë që Perëndia e ka vajosur mbret me frymën e tij të shenjtë. Kur, vëllezër dhe motra, të mos flasim keq për të vajosurit e Perëndis. Të gjithë janë shërbëtor dhe shërbëtore të Perëndis, dhe do të profetizojnë të vajosur me frymën e shenjtë. Dikur më kujtohet isha zemëruar me Dimun, me Dinën, me djalin tim, gabim, dhe erdhe një vëlla dhe më tha, mos e prek të vajosurin e Zotit. Dhe mbeta ushtanga, dhe me të vërtet ai pak zuar me frymën e shenjtë, edhe unë, jo si ishte ndonjë gjë serioze, por më kontrolloj dhe iku dhe nuk më kujtohet se kush ishte ai vëlla. Mbasë ishte edhe Zoti, njeri ishte sigurisht, por e sigurt ishte se ki ishte i shtirë nga Perëndia që me foli. Pra, mos e prek të vajosurin e Perëndis, akoma me kujtohet, dhe me është bërë mësim. Këte e ka vajosur Perëndia dhe tani t'i shkon dhe e ofendon, apo e shan.
Zoti të na ruaj, vëllezër dhe motra. Zoti të na falë, që të rregulloj zemrat tona. Të kemi kujdes, sepse gjithçka që themi, Zoti dëgjon. Çfarëdo që mendojmë, Perëndia i njeh. Mos u beft që të vajosurit e Perëndis t'i prekim. Dhe këm nguli, nuk është i vajosur i Perëndis vetën plaku i kishes. Është ai fëmijë, është Sofia që është 4 vjeç e gjys që pagzoi Zoti me frymën e shejt. Të gjithë janë të vajosur të Perëndis. Mos u beft që t'i ofendojmë, që t'i prekim, apo që t'i shajmë. Kush është ai i parrëthprerë që poshtëron ushtrinë e Perëndis së gjallë? Dhe Eliabi i thot të vajosurit, kush je ti, i thot, e di e njohun krenarinë e zemrës tënde. Ja shikon pra se si flet zilia në zemrën e ti, flet me ligësi. Dhe për këtë tham që në fillim të kemi kujdes për zilin apo për ligësin, sepse dhe të na drejtoj në një vazhdim të keq. Mos e ki zili për një vëlla tendin që përbekohet dhe shkojnë mirë, ti lutu që të shkoj akoma më mirë. Por në qoftë se lutesh me një zili të mirë, atëherë Zoti ka për të ta bërë dhe të këti atë bekim. Të kemi zelë në gjërat e frymërore. Dhe Davidi, njeriu i Perëndis, i vajosur i Perëndis, largohet i përulur. Ja, dëgjoni, kjo është sekreti. Largohet i përulur dhe i thotë, ma qëfar kam bërë unë tani? Nuk kanë dhe një shkak që të vijun të këti dhe të kundrashtojun ti. Dhe u largua dhe e mbyllim me këte. U largua në mënyrë të përullur Davidi për para vëllajt të ti. Të largohemi të përullur, kur shikon njerin apo tjetrin të vijë me sy të zëmëruar, buzgjesh për para ti, sepse nuk ka arsye që të kundrashtohemi njeri me tjetërin tani. Dhe ktheu dhe ik dhe largohu me mirë. Është shumë bukur që të mësojmë që të largohemi në mënyrë të përulur. Zotit na dhashë dituri dhe mençuri për këto gjëra. Amin.